Një ditë më parë nga Durrësi, ministri e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Ogerta Manastërliu, ka bërë me dije se sipasojë numrit të lartë të infektuarve në vend nga COVID-19, ka nisur hapja spitaleve rajonale. Të parët janë Spitali i Durrësit me pavion të dedikuar dhe ai i Shkodrës, e më pas do të vijohet me spitalet rajonale të Korçës, Vlorës dhe Elbasanit. Drejtuesja e Spitalit Rajonal Durrës, Nadire Jani, shprehet në një intervistë se janë 60 shtretër në Spitalin e Durrësit të përcaktuar për pacientët që rezultojnë pozitiv dhe 10 të tjerë për këtë kategori në repartin e urgjencës. Në Spitalin e Durrësit kemi një kapacitet prej 60 shtretërish të dedikuar për Covidin. Këtu janë edhe 10 tjerë që janë në urgjencën e Spitalit Durrësit, pra ku bëhet triazhimi dhe ku bëhet ndjekja para prake dhe përcaktimi i rrugës si do të bëjë pacienti. Dua të them që stafi ynë ka punuar gjatë gjithë vitit, u bën kaq muaj që punon, 12-13 muaj që punon, dhe është i aftë të përballojë të gjithë të fluksi është dhe ta përballojë me cilësi, pra të mjekoj, si mbas protokolleve të përcaktuar nga Ministria Shëndetësisë, duhet të theksoj që në të gjitha postacionet e spitalit janë vendosur linjat e oksigenit të dedikuara për COVID, sepse duhet theksoj linjat e dedikuara për COVID ndryshe janë nga linjat e gjithë spitalit. Spitali Durrësit, godina qendrore, ka çdo shtrat oksigenin, por me problemet e pandemisë, Ministria e patë arsyshme që edhe infektivin dhe urgjencën ta kompletonte komplet me linjat e reja, kështu që mendojmë që neve mund ta përballojmë këtë situatë. Shpresojmë që me masat e marra dhe me masat e secilit nga ne, si maskat, distancimi, higjiena personale, të bëjmë që të ulet numri i infektuarve, por megjithatë ne jemi këtu ngadishmëri për t'i përballuar dhe për t'u përgjigjur deri në një çdo pacienti që do të ketë nevojë. Drejtuesja Jani sqaron se për pacientët në gjendje të rëndë që duhet të intubohen janë përcaktuar shtretër të tjerë në reanimacionin e këtij spitali, ndërkohë që ndërhyrjet kirurgjikale gjatë kësaj periudhe janë realizuar në përputhje me nevojat e pacientëve. Për të intubuar neve kemi shtretër të tjerë që janë në reanimacion. Pra, një pjesë e reanimacionit është dedikuar për smurët COVID dhe pjesa tjetër është për smurët që kanë probleme sepse duhet të theksoj asnjë lloj patologjie ose shërbimi nuk ka ndaluar dhe nuk ka për të ndaluar në spitalin e Durrësit. Ne jemi munduar, aq sa kemi mundësi, me fjalë të bëjmë ndarjen komplet të pjesës së COVID-it me pjesën tjetër të jo COVID-it. Kështu që bashkë me shërbimin e COVID-it në spital kryhet edhe shërbimet për çdo patologji dhe çdo sëmundje tjetër. Kështu që dhe operacionet, ato të planifikuara dhe për më shumë urgjencat asnjëherë nuk janë ndaluar. Ne vetëm respirator kemi 7 respirator stabël dhe kemi 2 respirator lëvizës. Pra në qovë se një pacient do ketë nevojt të shkojnë në Tiran, sepse është dhe kjo pjesa, neve jo çdo pacient që mendojmë që kapacitetet tona mund mos ta përbalojnë, do ta majmë këtu. Pa tjetër që s'ka skenart Ministrisë Shëndetësisë dhe protokolle dhe algoritme të caktuara, të cilët bëjnë triazhimin e pacienti, pra pacienti me disa pik X rinë në spital në tonë, dhe me disa të tjera shkon pranë qendrës universitare Nën Tereza në Tiranë, COVID 1, 2, 3, 4, si ta ketë pjesa e ndarjes atje. Pra, kapacitetit i kemi, infrastrukturën e kemi, shpresojmë vetëm që të ulen numrat për të mirën e popullit, por neve jemi këtu për të shërbyer.